Kemi princin. Ndekësha unë për të. I qenë ka thyer zemra. Ne kemi sjellë një dhuratë për ty, Amal. Kaq të rënda. Që të lule të shpifura. Ta maj një qikër. Ama je shumë e bukur. E di, diva jam. A do vish në kinema me mu? Ama li ke shit shumë të bukur. E di, diva jam. Nëse dhe edhe lule unë për ty. Po ty të lule të lodha që të pickoj. Se kuptoj zonja gjykatëse se si kjo vajzë, kundrejt një 4 vjeçari. Ajo vajza ty, që për momentin as emrin nuk më vjen, si t'ja ve emrin, me ato sjellje, me mënyrë ma ofenduese, shkon dhe le me trauma psikologjike. Do fakte zonja gjykatëse, shif klipin. Shif klipin e fakteve. Një 4 vjeçar që e mbron ligji, jo unë, e mbron ligji. Ligji për minoret. Po nuk e di ju këto dyve kush do ju mbroj. Po.